Ja, disa fakte interesante dhe më pak të njohura për Kosovën, të cilat mund të konsiderohen si sekrete. Gjuha shqipe e mbrojtur gjatë perëndorisë osmane. Ndryshe nga pjesë të tjera të rajonit në Kosovë, gjuha shqipe u mbrojt dhe u ruajt në mënyrë të fortë gjatë periudhës osmane. Lidhja me Nën Terezën. Nën Tereza, një nga figurat më të njohura humanitare në botë, ka rënë nga Kosova. Prindrit e saj ishin nga një fshat i Gjakovës dhe ajo e vizitoj disa herë gjatë jetës së saj. Kullat e Jasharve. Kullat e Jasharve në Prakaz, një strukturë historike dhe simbol i rezistencës shqiptare, është vendi ku zhvillohen betejat e ashpra gjatë luftës së Kosovës në vitin 1998. Kjo kushtjellë familjare ka rëndësi të madhe historike dhe kulturore për popullin shqiptar. Liçeni Radonjićit. Liçeni Radonjićit i ndodhur pranë Gjakovës, është një nga liçenet më të mëdha artificiale në Kosovë. Dhe është burimi kryesor i ujë për zonat përreth. Burneshat e Kosovës. Si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, ekziston tradita e burneshave, gra që betohen pra për të jetuar si burra për të marrë mbi vete përgjegjësitë e familjes, mbi emrat e lidhur me profesionet. Në Kosovë si dhe në pjesë të tjera të Shqipërisë, shumë familje mbajnë mbi emrat që lidhen me profesionet e caktuara. Këto mbi emra kanë mbajtur përbreza dhe shpesh zbulon historitë e profesioneve.